Mirëmbrëma, mirëmbrëma të gjithëve, mirë se keni ardhur sonte në Top Show. Mirëmbrëma ju që po na ndiqni nëpërmjet ekranit të televizionit ton. Do flasim sot për ngjarjet e ditës dhe në fakt në qendër të vëmendjes është sulmi ndaj majorancës për lidhjet e pretenduara të saj me krimin e organizuar. Opozita është ajo e cila ka vënë në qendër të këtyre sulmeve dhe madje pretendojnë që Shqipëria tashmë është në një krizë të trefisht, është në krizë ekonomike, në krizë morale dhe në krizë politike. Ndërkohë që opozita ka dalë edhe me ide në një vettingu të politikës për ata politikanë karriere të cilët kanë lidhje të hapura me krimin. Për të folur për këto çështje sot në studion e Top Show-t jam me numrin 2 të Partisë Socialiste dhe kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Tauland Balla. Mirëmbrëma, mirë se erdhi sonte në Top Show, zoti Balla. Është gjithashtu me ne në studio Alfred Lela nga Politico.al. Mirëmbrëma Lela, mirë se erdhi sonte në Top Show. Arjon Sulo, drejtori informacionit të News 24. Mirëmbrëma Arjon, mirë se erdhi sonte në Top Show. Presim të vi nga minuti në minutet e Artan Hoxha, gazetar investigativ. Por përpara se ta fillojmë këtë bisedë që besoj do të jetë nxehtë këtu në studion e Top Show-t, dua të bëj një lidhje Skype-i me Maqedoninë, pasi sot atje është zhvilluar edhe tubimi i BDI-s në mbështetje të referendumit që do të zhvillohet këtë të diel në Maqedoni. Është një ngjarje shumë e rëndësishme për rajonin, referendumi për emrin e Maqedonisë pas marrëveshjes midis Maqedonisë dhe Greqisë për çështjet e emrit, kjo do të kalojë në referendum. Një referendum i cili ka mjaft pikpyetje dhe të dielën do të shikojmë se çfarë do të ndodhë. Por për të folur për këtë në 10-15 minutat e para të emisionit, jam në lidhje Skype me shefin e kabinetit të kryetarit të BDI-s Alia Mehtit, me zotin Artan Grubi, që është njëkohësisht edhe deputeti i BDI-s në Parlamentin e Maqedonisë. Mirëmbrëma, mirë se erdhe Artan. Sot je kthyer i freskët në shtëpi nga një referendum, si shkoi nga një miting i sotshëm, si shkoi mitingu sot? Ishte i jashtëzakonshëm të them drejtën dhe shqiptarë janë të gjithë në këmbë, që nga Struga deri në Kumanov, në përkrahje të Maqedonisë Euroatlantike, në përkrahje të referendumit dhe votës për, sepse duan ta shohin Maqedoninë të integruar aty ku është Shqipëria në NATO, por edhe bashkërisht fillojnë negociatat për antarësimin në Bashkimin Evropian. Entuziazmi tek komuniteti shqiptar është i jashtëzakonshëm dhe në çdo tubim shohim fytyra të qeshura, kisha thënë, dhe të gatishmëri për ta përkrahur referendumin, dhe vetë tek të tjerët. Në fakt nuk është lajm që shqiptarët janë pro referendumit dhe pjesëmarrja është masive, por dyshimet, paktën këto janë ato çfarë shikojmë ne këtej nga Tirana. Dyshimet janë çfarë do të ndodhi në krahun Maqedonas. Po, dyshimet janë çfarë do ndodhi në opozitën maqedonase, VMRO-DPMNE-n, e cila qeveriste Maqedoninë që nga 2006 deri në vitin 2016, dhe tashmë lideri i tyre doli me qëndrime paksa jo të qarta, duke ftuar elektoratin vetë të voton në përputhje me bindjet emocionale të cilat i kanë ato. Të votojnë kundër, të abstenojnë, të shpallin të pavlerëshme flet votimin, apo çfarë do të qoftë që ata dëshirojnë, VMRO-DPMNE si opozitë do i mbështet. Domethënë frika në këtë moment është që të mos arrihet pjesëmarrja në referendum dhe në këtë mënyrë referendumi të dështojë. Ne quajmë census, ne quajmë dashmërinë e mjaftueshme, ajo është 904.000 vota, do thotë 50% të trupit votues plus një vot më tepër. Duhet të jenë në referendum. Po. Do thotë 904.000 vota duhet të dalin, votues duhet të dalin me 30 shtator në mënyrë që të jetë i suksesshëm e para, ndërsa që të jetë i suksesshëm për ne, duhet që gjysme e atyre, do thotë 400 e sa i bie 50 e disa mijë, të votojnë për. Të votojnë pro referendumit. Dhe në këtë mënyrë merë vlerë referendumi dhe merë vlerë edhe përgjigja për emrin e ri të Maqedonisë. Është vetëm opozita e VMRO-DPMNE-s, ajo e cila, le themi, po ndikon për ta dështuar referendumin, apo ka dhe rryma të tjera në Maqedoni që po veprojnë, brënda dhe jashtë Maqedonisë? Më lejo vetëm një sharim, do të thotë, referendumi është konsultativ dhe nuk është obligativ për të detyruar deputetën në Kuvendin e Republikës Maqedonisë që të veprojnë në përputhje me rezultatin e këtij referendumi. Si pas marveshje së prespës midis Maqedonisë dhe Greqisë, valide për suksesin edhe zbatueshmërinë e marveshjes është dryshimi i kushtetutës në Kuvend. Po që edhe aty... Në moment, si shumicë parlamentare, bashkarisht edhe me opozitën shqiptare, kemi vetëm 72 deputet, nga 80 gjithsej që ne vëritëm për ta ndryshuar kushtetutën. Prandaj,
pa marë parasysh rezultatit të referendumit me 30 shtator, në gjithsesi se do e fillojnë procesin e ndryshimeve kushtetuese, ku me do e mos në duhet në mbështetja e deputetve të opozitës Maqedonase. Dërsa sa i përket pyetjes suaj, nuk është vetëm VMRO-DPMNE e cila ka shkaktuar këtë huti tek elektorati Maqedonas, por janë edhe disa lëvizje dhe partitë të vogla të prirura nga partia si motër e partisë prezidentit rus Vladimir Putin, e cila quhet Maqedonia Unike, vetme United Mass, e disë se në Makedonia quhet në Maqedonisht, quhet Maqedonase, dhe i ka, do të thotë, si pikë synim, si orientim të tyre strategjik, e kanë bashkëpunimin me Rusinë, dhe po i pri një lëvizje e cila quhet bojkotoj. Janë shumë aktiv në rrjetet sociale, janë shumë aktiv edhe në teren, dhe me sa shohim lëvizjet e jashtëzakonta edhe të njerëzve të cilët nuk janë nga Maqedonia, nuk janë dhe nga rajoni, janë prezent në Republikën e Maqedonisë. Janë prezent. A ekziston frika incidenteve në ditën e referendumit, në ditët para apo në ditët që pasojnë? Unë uroj që mos kemi një skenar malazezas në Shkup gjatë referendumit. Keni fjallën për tentativën për grushtetin Malzi? Po diçka të ngjashme do të thotë në mënyrë që të dështon referendumi, për arsye se e keni pa do të thotë gati se janë të përditshme deklaratat e ministrit të jashtëm Lavrov, janë deklaratat e Putinit, që antarësimi Maqedonisë në NATO në fakt prish balanset në Evropën juglindore, dhe është në kundërshtim të plot me interesat ruse në Ballkanin Perëndimor. Por, me sa shoh, do të thotë lëvizjet në Shkup dhe në Maqedoninë Lindore, më shumë punohet në dështimin e referendumit nëpërmjet të bojkotimit. Në qoftë se dalin më pak se 900.000, atëherë referendumi nuk është i suksesshëm, por ama me sa shoh unë lëvizja më shumë tenton që të ketë më pak se ndoshta edhe 700.000 votues që të jetë një fiasko e vërtetë. E qartë, si pas tyre. Por ju pak më parë më thatë që referendumi nuk është obligativ. Atëherë çfarë rëndësie ka nëse dështon apo është me sukses referendumi? Është referendum konsultativ dhe nuk i obligon deputetët që të veprojnë në përputhje me rezultatin e referendumit dhe nuk ka rëndësi për procesin institucional që duhet të ndërmirë dhe që është i vlefshëm. Por ka rëndësi shumë të madhe politike dhe të legitimitetit të procesit në veçanti për deputetët që i përkasin etnisë maqedonase, të cilët duan të kenë mbështetjen e elektoratit të tyre në mënyrë që të votojnë në Kuvendin Republikës Maqedonisë për të ndryshuar emrin, për të ndryshuar kushtetutën, si dhe disa elementë tjera në kushtetutën e Republikës Maqedonisë. Ju vetë jeni... Referendumi bëhet si premtim para zgjedhor të cilin e kishte edhe LSDM-ja që është qeveritare, edhe VMRO-DPMNE-ja opozitare. Ju vetë jeni optimist për ditën e diel, apo gjithsesi mbeteni ende me një lloj ankthi, me frikë në zemër, po themi, për atë se çfarë do të ndodhë të dielën? I dashur Alban, të dielën po bëhet një thyerje midis lindjes dhe perëndimit, midis kaluarës dhe të ardhmes. Do thotë ankthi është gjithandej në ajër, andej në këndej në Republikën e Maqedonisë, dhe ndjehet tek çdo qytetar sepse ka një pasiguri. Dyndje jashtëzakon që nga Mike Pence, që nga Mattis, që nga Sebastian Kurz, aktivitet i dëndur diplomatik gjatë kësaj periudhe. Nga Macron. Do thotë imagjinoni një Maqedoni kaq e vogël me 2 milion, edhe e tërhezhë mendjen e të gjithë liderve të botës perëndimore. Dhe kjo ngjall një frikë të qytetarët se mos vërtet jemi para një kthese kaq të madhe të jashtëzakon. Shqiptarët e kanë perceptu këtë në mënyrë të drejtë dhe vlerësojnë që përkatësia e tyre natyrshme është aty ku është Shqipëria, në NATO dhe në Bashkimin Evropian, dhe do dalim në numra të jashtëzakon të kësaj here. Kemi njoftime edhe që nga diaspora do vinë shqiptarët votojnë këtu. Drojën e kemi pak të Maqedonasit, por vlerësoj që këto vizita ndërkombëtare ndoshta do të kenë efektin e tyre dhe në krahun Maqedonas. Okej, Artan, unë të falenderoj për këtë bisedë të shkurtër në Skype, shpresoj që javës tjetër pas referendumit të kemi mundësi të flasim më tepër këtu në studion e Top Show-t apo edhe në lidhje të tjera. Falenderoj edhe një herë që ishe me ne. Faleminderit shumë, faleminderit shumë Artan për gjithë këtë.
Ishim në Skype me Artan Grubin, deputet i BDI-së dhe shef i kabinetit të kryetarit Ali Ahmeti, ndërkohë që si të shtash të fillim në studio jemi me Taulant Ballën, me Arion Sulon, me Alfred Lelën dhe me Artan Hoxhën, i cili sapo mbriti. Artan, mbrëma mirë se erdhe në studio në Top Show. Për parë se da fillojnë bisedën, ndjekim të insert nga Sadiela Olloni dhe kthehemi me njerë me pyetjet në çështjen e diskutuar midis politikës dhe krimit. Me njerë pas insertit do flasim këtu në studio. Ndjekim materialin. Java që lan pas shënoi dy zhvillime të bujshme. Operacioni antikrim ku prokuroria dhe policia në bashkëpunim me policinë belge dhe holandeze shkatëruan një nga grupet më të fuqishme të botës së krimit që vepronte në Shkodër dhe jashtë vendit. Mes të arrestuarve bie në sy dhe njerëz të klanit Bajra. Safet Bajri e konsideruar mes njerëzve kryesorë të bandës dhe Behar Bajri arrestuar në Rotterdam pasi ishte larguar nga Shqipëria. Hetimi i nisur në prill 2018, pa kohë pasi Shkodra ishte tronditur nga një shpërtim në lëndë plasëse me objektiv Lulkullën. U mbyll me 11 persona të arrestuar. 4 nga antarët e grupit ishin prangosur në fillim të shtatorit gjatë kontrolleve të shumta të policisë. Por dhe ky aksion nuk ka shpëtuar pa marrë ngjyrimin e saj politik. Vetë ministri i Brendshëm Fatmir Xhafa pranoi se aktiviteti i saj ka pasur dhe influenca shtetërore duke pasur mbrojtje të heshtur edhe politike. Madje në arenën politike kanë nisur dhe aludimet se për grupet kriminale që rezultojnë në Shqipëri ka preferenca politike me të cilat varet ekzistenca e tyre. Zhvillimi i dytë që pason të parin është se Partia Demokratike vjen të trumbetojë lidhjet e krimit me politikën. Të hënën Lulzim Basha nuk kurseu emrat e përvetshëm kur tha se pse opozita kërkon vettingun në politikë dhe ndarjen e krimit nga politika. Transformimi i marrëdhënies midis politikës dhe krimit nga banditët dhe kriminalët që kishim kuvend derisa u miratua ligji për dekriminalizimin, tek politikanët e karrierës që bashkëpunojnë haptazi me bandat e krimit të organizuar, nga Taulant Balla me bandën e Lushnjës dhe bandat e Elbasanit, te Ditmir Bushati me bajrat e Shkodrës, dhe natyrisht te koka e qeverisë pa autorizimin dhe mbështetjen e cilit asnjë prej këtyre bandave nuk do të ishte në pozitat që është sot të diktimit, kontrollit territorit dhe kontrollit ekonomisë. Kryetari i opozitës ka folur me emra konkret. Për juve, zoti Balla, që keni lidhje me bandën e Shkodrës dhe të Lushnjës, ashtu si për të Elbasanit dhe të Lushnjës, me të Shkodrës është zoti Ditmir Bushati. Një përgjigje e parë flak për flak në lidhje me këtë akuzë. Keni lidhje me bandën e me bandat e Elbasanit dhe të Lushnjës? Kesh lidhje me bandat është vepër penale. Të mbështesësh bandat është një vepër më ashpër penale. Të jesh ndjeni për një krim dhe të mos ta denoncosh është po ashtu vepër penale. Unë, edhe këtu e kam thënë në parlament shpeshherë, e kam thënë dhe në publik, Lulzim Basha, nëse është ndjeni dhe ka prova për këtë, dhe nëse nuk e denoncon, po ashtu është duke bërë një vepër penale. E denoncoj publikisht. Më falë, nuk ka asnjë vlerë. Unë e sfidoj, sot, të shkoj nesër në prokurori, dhe të bëj një kallëzim penal për mua, për Ditmirin, për këto. Dhe sepse nëse ti ke ndjeni dhe nuk e bën kallëzimin, tregon që je duke gënjur. Dhe unë po ju them, ose nuk e bën kallëzimin sepse nuk beson tek prokuroria siç është. Një sekond. Unë kam hyrë në politik i bindur që kur lidhje me banda dhe me krimin, dhe sigurisht kam hyrë në politikë në të njëjtën ditë me Lulzim Bashën, sepse të dy kemi hyrë në parlament në të njëjtën ditë. Dallimi me Lulzim Bashën është që unë kur nuk kam qenë në erë në hetim nga prokuroria, kur nuk jam shmangur drejtësisë me gjoja se jam smur me raporte mjekësore apo me rrugja shtetit, Lulzim Basha ka hesape me drejtësinë. Unë kur deri më sot nuk kam hesape me drejtësin dhe jam aq i pastër dhe aq i qetë sa me zitë shpresë. Duhet bëjmë, o zotri, ke një provë për këtë, shko më bëj kallëzim penal në prokurori.
Sa për bandën e Lushnjës. Tani bijem, do të bëjmë dy diskutime dhe kemi ekspert më të mirë se Artani nuk ka. Banda e Lushnjës është shkatruar apo ekziston? Dhe kur ka ekzistuar banda e Lushnjës, unë kam qenë në shkollë të mesme, Librazhit. Nëse një nxënës i shkollës mesme të Librazhit pas ka pasur lidhje me bandën e Lushnjës në Lushnjë, ky është një muhabet kalamajsh që vetëm Lulzim Basha mund ta bëjë. Sa për gjithë një aludim. Për bandën e Elbasanit. Të lutëm, sa për bandën e Elbasanit. Unë nuk jam Lulzim Basha, i cili është vërtetuar në kaplogramat e ambasadës amerikane në vitin 2009, teksa bënte fushat në Elbasan, lexoni kaplogramat e ambasadës amerikane në WikiLeaks, cilat vërtetojnë që Lulzim Basha ka nxjerr persona nga burgu për të votuar në 2009 në Elbasan. Po për këtë, po lutem. Po kjo është thënë dhe për ju. Lutem. Po që... kur e ka thënë? Ka thënë ambasada amerikane për mua këtë? Jo, ambasada amerikane, opozita ju ka akuzuar. Ora zotëri, unë po them, po shumë fal. Unë po them, lexoni WikiLeaksin se si ambasada amerikane raportonte se si Lulzim Basha, Ekeled Ali Bey kishin ndikuar për të liruar të burgosur nga burgu. Gjeni një rast vetëm. Që të kem bërë unë gjendën gjë, një rast vetëm, dhe unë ikin nga politika pa më thënë, pa pasur nevojë, jo veting. Sepse sa për veting unë politik, atë me zitë shpres, unë dhe Partia Socialiste ta bëjmë, po ta bëjmë ashtu si që kam bërë gjithë. Për mes dy... Do flasim dhe për atë. Për të lu, mësëm dërprit. Jo, janë, po do flasim dhe për atë, do flasim dhe vonë, pra ne për më pres tani. Por, unë deklaroj me përgjisi, se sikur një e një milionta, e atyre që thot një e një milionta, atyre që thot Lulzimi, ti ishte vërtet, sigurisht nuk do isha këtu, nuk do ishia në sy gjitha njerëz këtu, dhe nuk do shikoja në sy ata njerëz cilën kam besuar detyrën e vështirë, por të ndershme të deputetit. Zoti Balla, pavarësisht atyre që thot Zoti Basha, pavarësisht atyre që thoni ju, dy skaje të, po themi, të litarit ose tangentes politike, pyetja ime është, pse duhet të... Dhe kjo është një pyetje për paratë publike, jo më për kush është kriminal, kush rrimat, kush rrimat këta. Pse duhet që dikush që ka qenë dyshuar, të pasen, dënuar, dyshuar për aktivitet kriminal, s'ka gjë edhe pse ju keni qenë adoleshent dhe s'keni lidhje me të, ka marrë një tender qindra milionësh në një zonë të influencës tuaj, që është Librazhdi. Dhe më thënë, ju e keni pranuar që e keni mik, dhe a ka lidhje misi për tenderin e Zotit Bego në Librazhit. A ka lidhje, e keni shpallur publikisht që Bego është miku imi familjes. E ka të shkuar në dyshim, ndoshta është pastruar Zotit Bego, s'ka më asnjë mëkat prej kohës kur ju e keni mikë këtej, megjithatë mban erë një tender ta shpjegoj. Disa milionë është fituar në një zonë që është e juaja. Ta shpjegoj. Se po ta kishte fituar në zonën e Zotit Bego. Kam një pyetje për ty. Ky tender është zhvilluar në Librazhit apo në Tiranë? Po tani, një sekond. Po mos e ka shumë fitohet, kush fitohet, po pse? Tani, un po them. Po them, kjo është pyetja është drejt për drejtë. Pyetja është sa e rëndësishme është edhe qesharake. Do po them. Atje është qesharake se. Por un po them. Mos ju vënë ndoshta juve në pozitë. Një sekond. Bëre pyetjen. Nuk ka pyetje qesharake. Nuk e ke bërë ti pyetjen, më fal. Pyetjen e ka bërë PD-ja, ti po e ri përsërit. Sigurisht, patjetër. Atë po pranoj. Përgjigju pyetjes PD-s atëherë. Po deklaroj me përgjegjësi të plot që lidhur me këtë rast jam njohur vetëm kur është bërë publike nga Partia Demokratike. Dhe po të them, po me aq përgjegjësi, masi është bërë publike nga Partia Demokratike, kam kërkuar shpjegime nga kompania OST për mënyrën se si është zhvilluar ky tend. Dhe deklaroj me përgjegjësi të plot, para ligjit, nëse unë mund të kem bërë një ndërhyrje. Ndërkohë që me paturpsinë më të madhe, Partia, dakord. Po aq, atëherë qëndrojmë me kjo. Po aq e vërtet, është edhe një akuzë tjetër Partisë Demokratike se ky zotëria pas kishmar kontrat tek nën kontraktor, që nuk është kontratë të vërtetë, tek një rrugë Tiranë-Elbasan. Po të them me përgjithësi që unë nuk kam qenë ministër në 2012-ën i transporteve. Ka qenë ndjeri Sokol Oldashi. Dakor?
Dhe nëse Lulzim Basha ka në i hesap vjetër me të ndjerin së Lëldashi, më t'ja bëj akuzat atje. Por në 2012 nuk kisha unë si të ndërhyja i nderuar në një objekt që ishte të ndërruar në atë kohë. Pyetja ime s'ishte për 2012. Dakor, nuk dakor, po tash vjova bisedë. Pra un po të them. Tani po merrem me të ndjerin zoti Oldash. Tani, e di si është kjo punë. Atë flasim. Por un mirë kuptoj një sekond. Gjova dje, mos bëjmë zhurmuse. Gjova dje në Top Channel. Gjova dje në Top Channel se si Lulzim Basha ishte shqetësuar se objekte të reja të investimeve në rrugë shkonin me një vlerë deri në 10 milion euro metri katror. Jo metri katror, lutem, kilometri. Ë kilometri katror, po. Ashtu. Dhe fillova të qesh fakt. Sepse një njerëz dhe më vjen keq për kolegen tuaj që nuk ndoshta ishte e papërgatitur që nuk diti bëjmë pyetjen, falni. Po dhe ju keni qenë ministër transportesh dhe mbani mend vetëm për një rrugë në Shqipëri. Një rrugë, po një rrugë ka Shqipëria, një rrugë, jo, lutem. Një rrugë që për nga llogaritja 1.4 miliard pjestuar për 68 kilometra i bëni gjithë llogarit vet se sa i ka kushtuar taksa pagus. Çiko, paktën 20 milion euro i ka kushtuar një rrugë që dhe një rrugë për cilën gënjeu përsëri dje, po ky pak rëndësi ka njëri që gënjen gjithë ditë, nuk i vjen turp gënjen në darkë, por një njeri i cili thot që pas ka shbër një tender në Shqipëri dhe që ka shpalur ke Financial Times, kur një tender për cilin nuk ka pasur vlerë të ankandit publik. Pra, një bit ke i cili nuk ka qenë përcaktuar se me çfarë vlerë finale të objektit. Dhe gjithë shqiptarët e din që ka qenë një objekt për cilin shqiptarët kanë humur plot 230 milion euro. Shikoj, ajo që është e rëndësishme për mua është edhe renditja këtu në panel presupozon, ha mendon që të merret në revistë, domethënë në parakalim në thonjza qeverisja juaj o Burrilleut, jo qeverisja të tjerëve. Një qeveri e re nuk është për të bërë revizionin e qeverisë. Atëherë nuk e pas keni ndjekur, ju jeni prej 5 vjetësh, nuk e morët para 5 ditësh. Një sekond, çfarë? Jemi po nuk i duhet. Jo, e ke gabim. Ne të bëjmë pyetje për qeverinë tuaj, për rrugët e qeverisë tuaj, nga çfarë lidhjet tani nuk e pas dëgjuar hyrjen e emisionit nga Dudushi. Ktu bëhet fjalë që ai personi miku hyt të heqi dorë nga politika e drejtimit gishtit pa sqaruar njëherë gishtin vetja vet. Domethënë, orë zotri, unë mbaj përgjegjësi për gjithçka. Zoti Balla, por, të enteve në parlament. Mirë kuptoj, po se kam mos më vjen më more, po nuk po thoj çik se ke edhe mik të vi, mos më ka marr malli. Thoj më se një njerëz për parlament të përballë. Një njerëz që i thua hajde hym në zgjedhje, qan deri ditën para se të shuhë dhe nuk vjen zgjedhje. Tani i themi hajde more në parlament. O kishte diskutim më të rëndësishëm për ne se sa projekt ligji për teatrin kombëtar që opozita duhet të ishte dhe debatonte me ne tani çfarë. Po e shpërqendrojmë bisedën duke çuar djathtas, ta mbaj majtas. Domthonë Arjon. Jo. Ideja është për te akuzave që janë bërë në verë për lidhjen e supozuar të zotit Balla me zotin Edmond Bego për të kaluarën e tij dhe për ndikimin që mund të ketë zoti Balla apo gjithë majoranca. Nuk mund të flasim asnjëra palë me siguri. A zoti Balla dhe as Partia Demokratike pa përfunduar hetimi dhe gjykimi në gjykatë siç Partia Demokratike e ka çuar. Por ka një problem. Ka sipas meje është problemi i konfliktit interesit të politikanit. Dhe këtu majoranca që zoti Balla përfaqëson është deficitare në gjithë këto vite. Në gjitha momentet, në të gjitha që nga ligji i dekriminalizimit dhe me futjen e elementëve kriminal, por së fundi me vllahën e ministrit të brendshëm, me rastin e isht ministrit Tahiri për historinë e kanabisit, kjo e zotit Balla do ta ndaja në dy pjesë, me thënë, anë nuk e prisja që zotit Balla të pranonte
shumë politika kanë të tjerë nuk e kanë pranuar që po e kam mik, familje e njoh. Dhe kjo një është një an të themi një bonus për karakterin e tij njerëzor. Bonus qytetar. Por, po është një plus. Por është një minus sipas mendimit tim për politikë. Politike. Sepse politikanët, siç është në manuale, do me thënë që siç nuk kanë jetë private ku shfaqen publik, ashtu duhet të jenë edhe të ruajtur nga pikërisht nga këto fenomene. Në qoftë se është mik, atëherë për publikun është shumë e lehtë të bëj lidhje. Poshtë, do me thënë, një biznesmen, ta lëmë të kaluarën, që ri me numrin 2 kur tha Albani të partisë, të mos ketë një derë gjysmë të hapur për të në financat e shtetit në parat publike. Arion, po, ky, jo, po ky është një problem i përsëritur në me majorancën. Duke ja hequr kriminalitet. Po merremi një gjë që është Arion, lutem, po merremi një gjë që është shumë e qartë. Kjo është bër, kjo është bër vazh të historisë. Paktën ti e ke ndjekur dhe më fal, Partia Demokratike dilte për ditë një anë javë rresht duke u çerrë dhe thoshte, bëj kemi pyetje e një. Dhe sigurisht kam thënë e një. Dhe nuk e kam ndihmuar kur në asnjë problem që mund të ketë pasur me shtetin, me ligjin, me kaq. Dhe këtu mbaron historia. Kaq. Por nuk jam Sali Berisha që dal në meydan, po, në shesh burra, të lutem mos më ndërprit. Jo, ja, po tani. Të lutem. Nuk jam Sali Berisha dal shesh burrave dhe të them, unë nuk e njihja Baxhanakun. Po mirë. Kisha takuar në Iron Baxhanakun. Shiko, po ama po, zoti. Si jam unë ai lloj jo, politikani, o të lutem, të lutem. Ai nuk jam ai lloj Berisha. Vendingu, Berisha, familja e ti, Partia Demokratike, mori kostot e veta nga ajo histori me Baxhanakun dhe pa Baxhanakun. Se nuk ka Albanish me forcë kaq. Prapë në të vdekur dhe prapë me ish pushtetit. Me të vdekurit dhe me ish pushtetit. Nuk ka të bëja jo. Të gjallë dhe pushtetin aktual, ju jeni mësuar në të flasin për zoti Balla. Ju jeni mësuar ligji veti, lloj politikanës që kanë orën fal fal. Në 10 minuta emision dy të vdekur. Un nuk bëj pjesë në atë lloj politikanës që të dilem publik dhe thonë nuk e njoh sepse gjithë komshitë e mi e din që siç pinin komshitë e mi pi dhe unë një kafe tek kafja e zotrisë. Kaq. Tani në këtë histori. Po nuk gënjeve, nuk gënjeve, ky është plus. Po, te ligji vetingu që ke votuar vet. Si janë provat e gjykatës dhe prokurorëve kurin me të dyshuar ose me të pandehur? Më bukur se gjithë çfarë do të thënë? Do të thënë skualifikim. E ke votuar? Arion, kur të dalim nga ky emisioni, kur të pim kafe bashkë, unë do të kërkoj çik dëshminë e penalitetit zotërisë, si e ke ti historinë. Ora, unë nuk mbaj, unë fal. Nuk mbaj, unë nuk bëj dot kontrollin e kujdo. Unë jo deklaroj një sekond. Të ketë akses në të fitoj tender apo nga ana publike, kjo është problemi. Bot, se kam s'bën s'do. Jo. Zoti Beko. Një sekond, zotëri, një sekond. Kjo është problemi. Jo ju. Ti kjo është çështja e seriuar. Ta hetoj prokuroria, i hetoj gjitha, për fat mirë prokuroria i ka filluar hetimet, për gjitha rastet, qoftë për pasuritë, qoftë për këtë, dhe kjo është çështje e mbyllur. Ajo që për mua është e rëndësishme, është që unë pranoj të drejtoj gishtin një qytetari thjeshtë i zakonshëm i këtij vendi. Nuk pranoj unë të më drejtoj gishtin Lulzim Basha. E po flasim me fakte, se kush e thot nuk kanë fakte. Më fal. Nuk pranoj të më drejtoj gishtin Lulzim Basha. Pse? Kjo është retorik politike, kjo është. Po ta kishte thënë këtë gjë Arion Sulo dhe jo Lulzim Basha, do e merrje më seriozisht. Po sigurisht. Problemi është që fakti është i njëjtë, nuk ka rëndësi se kush po thot. Jo, e ke gabim. Sepse Arion Sulo është. Ne po merremi me faktin që vetë ju pranuat. Ne po merremi me një biznesmen që ka misi me numrin 2 të Partisë Socialiste dhe ka rritur biznesin e vetë. Nuk ka çështje. Një sekond. E ka rritur e pa ulur, unë nuk kam mbaj asnjë përgjegjësi, sepse po të jetë për të rritur e për të ulur biznesin. Rast më flagrant po, atij. Të lutem. Ju lutem, konflikti interesi, çfarë? Nuk ka, po s'ka, orën fal. Ai vetingu që është votuar me fotot. Që vetë keni votuar? Lutem. Media ka Marion, kam shumë respekt për ty, edhe për njëritua juridike, po unë nuk dija që edhe ke vetingu në drejtësi, ka konflikt interesi me pronarin e kafes ku pika. Thuam tash mos bëjmë më aberracione. Unë po them, ajo që është rëndësishme është sa për rritje fitimi, ai zotria që ka nxjerr ai në fotografi, ai ka bërë pazar me të qenurit në opozitë. Tu në Shqipëri ka ndodhur një gjë e pa imagjinueshme në këto 5 vite. Opozita është gardiani i qeverisisë.
është gardiani i qeverisjes, se si një qeverisë më mirë, një përgjegjësi ka edhe opozita. Po, edhe ky zotria Lulzim Basha është vërtetuar dhe doja bëj dhuratë emisionit Top Show gjithë dokumentacionin e të gjithë të gjashtë kompanive në pronësi të Kunadit Lulzim Bashës, i cili në vitin 2010 bënte një xhiro minimaliste dhe arriti në 2014, 2015, 2017 kur gjysma e Partisë Demokratike mbante në këmbë çadrën, ky zotria të bëj një xhiro prej 11 miliard në total, 11 miliard e di për çfarë bëhet fjalë? Ky është pingpongu akuzave. Ose është akuzë tani se kjo publiku tani kam letra. Të dal Lulzim Basha. Zoti dal Lulzim Basha një herë vetëm me një letër. Tani një letër. Zoti jo prit. Një letër vetëm. Të nxirr një letër vetëm. Zoti Balla. Kjo që po thoni tani zoti Basha ça, domethënë si e ka bërë këtë pazar në opozitë? Ka bërë me qeverinë. Qeveria i ka dhënë punë Kunatit dhe zoti Basha ka ndëtur urt. Kjo është ideja. Dudush se ti je gazetar i vjetër. Mos po jo çfarë pse e morën si shembull këtë? Që ka arritur xhiron deri në 2017. Lulzim Basha ngren akuza për biznesmen caktuar dhe ju në pyetjen tuaj u ngrit platforma si quhet platforma Çlirimi i Ekonomisë nga oligarkët dhe Lulzim Basha nxorri dje një listë sipërmarsish, të ashtu quajtur oligark sipas tij, dhe sigurisht të paktën do ishte fair që të merrte nga më i madhi dhe t'i zbrishte poshtë. Sigurisht që kishte një po një jo. Një po një jo. Me njëti biznesmen, një biznesmen që ka marrë ai kontrata publike, nuk ishte, po një biznesmen tjetër ishte. Ajo që është shqetësuese. Edhe duhet të jetë shqetësuese për gjithë është. Opozita, na si vend botës, nuk shitet për para. Zoti Balla, lutem, ta mbaroj lutem, pastaj bëhet. Ku shitur pra? Këtë mora vesh. Opozita shitur ku shitur? Sot kemi rastin më flagrant të kryetarit të opozitës, i cili ka bërë pazar me të drejtën e opozitës për të denoncuar akte korruptive. Zoti Balla, unë nuk po them dhe nuk marr përsipër që të them që nuk paska në gjithë këto vite ndonjë akt korruptiv. E di çfarë është shqetësuese. Sepse këtë e bën drejtësia. Por ajo që ka ndodhur me Lulzim Bashën është që i përmendte emrin në parlament një biznesi të caktuar. Dhe më pas ditën tjetër i çonte Kunatin për të bërë kontratë konsulence mediatike reklamash, dhe më pas kompania bënde reklamën. Doli të akuzon dhe Shefqet Kastratin, dje? Doli të akuzon dhe Shefqet Kastratin? E dini ju se kompania Kastrati ka paguar në gjithë të vite rreth 200 milion lek vetëm konsulence mediatike tek Kunati Lulzim Bashës dhe bashortja që punon në të njëjtën kompani? Doli akuzoi dje, të lutem, doli akuzoi dje Xhener Dyshin, pronari i cilit është zoti Bashkim Mulej. E dini ju se kompania e Xhener Dy jo vetëm që mban zyrat e Kunatit Lulzim Bashës, nuk di me çfarë qiraje i bler apo i bler, po ka paguar mbi 200 milion dhe ajo kompani. Tani or zotri. Po mirë, pra, tani kuptoj këtë zonjën këtu. Këta emra, këta emra që sapo përmende. Po. Lulzim Basha i ka përmendur në lutem që ishte për opozitën biseda, duhet të kishte ftuar për të opozitës apo burr. Se tani ka një profesor të Partisë Socialiste që flet për një parti që sot. Por ajo që ka ndodhur, ajo që ka ndodhur dhe që kemi zbuluar ne, që kemi zbuluar e që do vazhdojmë të sqarojmë opinionin publik, është ne kemi një rast flagrant të një kryetari të partisë më të madhe në opozitë, i cili ka bërë pazar me opozitën, ka bërë pazar me fjalën e opozitës. Opozita duhet të denoncojë rastet e korrupsionit. Opozita po e qeverisë keq Shqipërinë, e morën. Jo, jo, s'ka lidhje fare. Po qeverisë shumë keq, ka 5 vjet. Opozita se ka iden si qeverisë Shqipërinë. S'ka lidhje fare, po e di që as ti as Lulis keni përgjigje për këtë që them. Jo, m'fal, më që se është. Bëj vetë një. Mos e çorrolepsni publikun në gjëra të pandershme. Ne kush është e pandershme? Ja, ta them unë. Po. Ne ju pyesim për para publike. Parat publike janë të publikut dhe tona. Po dhe këto para publike. Një sekond, pra ta bëj, më le ta bëj ndryshimin. Do të them dy fjali dhe pastaj fillo ti në monologun e qeverisë suksesshme dhe opozitës që qeverisë ke Shqipërinë. Do flasim edhe për qeverisë. Ne ju pyesim para publike, si ka marr zoti Bego ato para publike? Janë para publike ato të OSHE-s në OSHE-s. Në Librazhë.
ju na flisi për marrëveshjet private, marrëdhëniet private mes një kompanie private, qoftë kunatit, e gruas, e nuses, e vjerit, e dajës, me kompani private. Pra, për konsulenca, nuk ka lidhje, janë privat me privat të bënë çto duan. Në shqetësimi ju në shparaje publike, o zotëri, ne pyesim si ka marrë, ju thoni se kunati. Të të përgjigjem? Po janë para private, o zotëri. E akuzon, më falë. A është i drejt ky dallim mes parave publike dhe parave private? Të të sqarojmë. E para njërë është që, i gjithë argumenti im është që, si pas Partisë Demokratike, kontrata koncesionare që ka marrë kompania Salilari Kastrati për Për denoncoj për rrugën, me emra më burrë tani. Fal. E pas ka bërë kontratën dhe i denoncoj me emra, tani ai duhet dalë ti vras që publiku ta besojë që nuk ka lidhje me ta. Përveç se ti denoncoj publikisht. Thotë jemi pjesë e paketës antikorrupsion. Një sekond. Paketë antikorrupsion ai ka hesape të palara me drejtësinë. Ne besojmë asaj që shohim dhe tani ne jemi në zemrën e askujt, ë? Fal. Po pse kujton ti se un ka marrë tu të bind ty të votosh ti për Partinë Socialiste? Po jo, më kësaj shtu. Bind njerëz dhe thuaj të vërteta. Po jo, mos i hidh nga para publike të para private. Po i përpara publike për para publike apo jo? Kjo është ti ju ka fal. Këta njerëz ju kanë zgjedhur 1 milion shuplaka. Ju kanë zgjedhur për qeverisur para në tyre publike, më edhe jo firmat e konsulencës, marketingut dhe të PR-it. Nuk ka rëndësi. Privati duhet në fatin edhe ti mund të jesh i paguar nga landmarku, nuk ka si problem. Unë po them diçka tjetër. Ajo që po them unë është që edhe nga Bego. Po të lutem. E të tjerë. Dakor. Po mund të jesh se edhe Bego ka kontratë, mund të ketë kontratë. Kjo është kompania e Kunatit. Tani, unë po them një gjë. Unë do ta besoja. Lulzim Bashën. Na fosh për para publike, po nuk duam të dëgjojmë për Lulzim Bashën. Pra, e ka rrëzuar populli shqiptar me votë para 5 vjetësh o burrëdhëut. Po i mos fal. Po e ka rrëzuar, nuk ka fituar. Në 2015 ka qenë lindë gjumë. A mund të flasim për qeverinë? Mund të flasim për lidhje qeverisë me krimin, vettingu në politikë. Pse thoni jo? Pse nuk e pranoni? Thoni më, bëni vetting. E para njëherë është që dolëm në këtë pikë sepse gjithë këto akuza i hedh në mënyrë të vazhdueshme ka 5 vjet i njëjti person. Që quhet Lulzim Basha. Një njerëz i cili po merreni me tën parlament. Jemi duke bërë pyetje. Jemi tre gazetarë që po bëjmë këtë pyetje, por nuk është Lulzim Basha. Do të vazhdojmë të bëjmë biografinë e Bashës vërtet në bazë. Kush është pyetja juaj? Besoj që Lela ka të drejtë kjo pjesë. Mund të bëni një pyetje që ti përgjigjesh. Ja, pra, sa po ta bëri Lela? Paraja publike. Paraja publike. Shqetësimi ynë është paraja publike. Po çfarë ka ndodhur me paraja publike? Sipas akuzave që ka opozita, paraja publike është dokumenta orientuar me këtë dokument. Po është ky dokument? Është. Mua duhet Është orientuar drejt një grupi personash të cilët janë të lidhur me ju. Kjo është historia me pak fjalë. Tani ç'a po ndodh me këtë? Dhe kemi rastin konkret sepse nuk është fjala tek një biznesmen konkretisht. Një sekond për ta bërë pyetjen. Po ta sqaroj. Atëherë, kur flasim për zotin Beko dhe për lidhjen tuaj me të, është si fakt ilustrimi i një afere korruptive me para publike. Kaq, kjo është historia. Ka përgjigje për këtë apo jo? Tani, atëherë, ajo që po them. Ka akuzë se kompania Gener 2 po favorizohet nga kjo qeveri dhe do marri para publike. Deri më sot, krahasuar 2013-2018, krahasuar vetëm me 2011-2013, nuk ky Gener 2-shi nuk ka marr asaj gjysma e atyre që ka marr gjatë 2 viteve të fundit të Partisë Demokratike. Pra, e njëjta kompani, gjatë kohës së Lulzim Bashës, ka marrë 2 fishin e fondeve publike krahasuar me 5 vitet tona. Lehtësisht të verifikueshme, kolegja juaj Eni Vasili bëri dje publike në Top Channel. Pra, ky oligarku akuzohet se ka mbështetur Partia Socialiste kur në qeverisjen e Partisë Demokratike merrte më shumë. Marim të ardhurat e kompanisë, nëse doni, jam i gatshëm të ulem i përfaqësues Partisë Demokratike dhe t'i marrim gjithë oligarkët. Ju thash edhe për këtë zotin Bego. Na merr zotin Fusha. Lutem, ju thash edhe për zotin Bego, thash, kontratat i ka në kohën e Partisë Demokratike në 2012 nuk i ka as krahasohet. Për rrugën, po jo për po ajo pra se 10 milion që that. Ndërkohë që për këtë tjetër fal zotit ka një hetim nga prokuroria dhe kur të dali që në fakt
Përfituesi është i kompani se kam dërguar dhe unë me cilësinë e deputetit, kam kërkuar informacion me marrë me vesh, se me këtu të akuzojnë të len burrat me barë pa marrë vesh se çfarë bëhet fjalë, vetëm sepse shpif Lulzim Basha, dhe duhet ju them, dëgjoj e pas nesër, do dali Lulzimi me serin 4 të Babales, se çka gjetur një policë, edhe i ka thënë ati policit që do dalish e do thush që ta Taulanti është i lidhur me filan band, një se ka përgjimi, sa për përgjimi, të lutem, me që ndole, të lutem, sa për përgjimin Babale 1, të lutem, sa për përgjimin, se të bëjmë pak lajmë, se s'kemi bërë lajmë sot. Po s'kemi asë përgjimin pratët parë. Po t'lutem, a do gjosh të shimë. Ata duhen zjerin, ju do thoni është manipulim, ju do e qonë një studio presi gjosh dhe ndërkomtare, cila duke të e përgjimin pas i jave. T'lutem se e gjithë kjo djallë, mos bëjë gjurë mu skota, që për t'gjotë. Dhe sigurisht unë e nxis institucionin e prokurorisë që ta përmbylli këtë hetim dhe i dashuri miku im Lela është turp, po të them, është turp për Partinë Demokratike që ka hyrë në pazare të turpshme me individ si puna e Babales se nuk jam bajë mend emrin, për t'i skenuar një gjë të turpshme që në historinë e Partisë Demokratike do mbahet mend si një ndër momentet më të turpshme që një parti vendos deputetët saj të bëjnë pazare të rëndomta me element dhe me që jemi Babalia ka qenë Babalia ka qenë personi dënuar në Itali, ka qenë çpunë kishte Partia Demokratike që ta merte Babalin në zyrën e Lulzim Bashës në PD. Kjo është një soj si kjo e trajtoj si penduar. Kjo është një soj si juaja. Se kjo i dënuar i për drogë, po e trajtove si dënuar si penduar. Po jo më shkej dënuar, ka bërë pazar me tëmë. Si të penduar. Ka bërë pazar. Lulzim Basha me tëmë. Edhe ju për colët tuaj në zotin Balla. Mi mirë. Në lojën... Meru me këtë tani. Se deputetet i dishtë. Temit e pyetja që bëre që fillim. Pra, përmendë dy akuza që opozita dhe media ka bërë nga ndaj zotit Ball. E para ishte rasti i zotit Bego. Nëse kujton, dhe më kjo më si një histori nga romani i famshëm i Victor Hugo-it, Dom të mirë. Jean Valjean dhe Javiri. Polici dhe Jean Valjeani, që qëndërinin e vetë, bëri një grabiti për bukën e gojës, dhe pasaj edhe kur u bërë kryetari bashkisë, që u bërë mallkimi i gjithës, timoi gjithë dynjanë atje, ai polici nuk ju nda dhe nuk ju nda deri sa e kapin fund. Tani, jemi në rastin konkret. Ky shtetësi në fjalë, Edmond Beko, që zoti Balla tha që e ka mik, në fakt, gjatë kohës që ka qenë PD në pushtet, ka qenë i vetmi nga ta që quaj në atë kohë banda Lushnjës, që nuk është arrestuar, edhe pse kishte një dënim në Itali. Arrestimi i tij është bërë mbas një vendimi i gjykatës apelit në Itali, në Torino, në 2008 dhe në 24 dhjetor, mos e kujtoj, në 2009 është ndaluar. Pastaj në shkallët e gjykimit, gjatë kësaj kohe, dënimi i tij ka zbritur nga 13 në 7 dhe në fund 4.4 vjet, 4 vit e 4 muaj burg. Ka dalë dhe ka vazhduar aktiv. Unë di që a ishtë shëqëruar në atë kohë 3 herë ose të pakën 4 herë. Sepse ishte në listën e persona kërkim nga Interpoli. Dhe më bëndë të qudi fakti që ndaloj dhe pasaj lije. Unë besoj që a i mund të flasë në i herë për... Edhe pse është ndaluar dhe pse është liruar. Qëse nuk do të bëja aludime në atë kohë. Po është ndaluar këtu apo është ndaluar këtu? Tu morë, ose s'ka qenë jashtë e këtu ka qenë. Pra, gjatë e se kohë. Në vitin 2000, do më është një person që ka vazhduar biznesin në atë kohë. Ka mbaruar dënimin 2012, pra ka dalë me vendimin që shullu në gjykatë me lartë, ka vazhduar aktivitetin në biznes, pra e ka bërë dënimin. Se si e ka ullur, pasaj kjo hajde hajde ba. Por, aji e ka bërë dënimin. Dhe këtu, mbaroj kjo pjesa e dënimit të këti person. Ta një gjëre që do të më intereson të mund të rasit dhe pjusë në zotin Balla, është fakti. Dakor, këj person e ka bërë dënimin, e ka vojtë dënimin. Dhe, pra na i vjen si historia me
Jean Valjani. Si a fali kush atë, në rastin konkret, i Edmond Begos nuk e fali. Unë di që ai, edhe kur ka qenë para 2013-ës, ka pas miq lidhje edhe nga e djatha, edhe nga e majta. Si që sot, shikoj që e kanë braktisur edhe ata, ne edhe këta këti. Kush njerëj ka bërë dënimin ai? Ne kemi njerëz që nuk janë ashtu pyetje që ke për ballën. Pyetja që kam për zotin Balla lidhe me këtë rast është zot Balla, ju jeni akuzuar se keni qenë bashkë me të në Korfus. Në momentin që është ndaluar, pra diku në 18 ose 19 gusht, që pas kam qenë bashkë me të. Ju keni qenë në makinë. Keni qenë, ja. Nuk keni qenë, e keni kaluar se sepse sistemi Teams regjistron nëse keni qenë. Mos ndodhemi në situatë që u fusemi ta hiri me bilet. Nëse un mund të kem qenë me të në atë makinë kur është ndaluar, e lëshoj mandatin tim deputetit që sonte. Mirë, uroj ju të jetë shumë. Po është e sigurt. Dhe ata që kanë bërë akuzën ti kanë prova. Po kush më kush po? Pyetja e parë, principi mos humbim kohë. Mos humbim kohë. Gjetet ti në këtë vend që Lulzim Basha të kërkoj falje mbasi e kap gafil. Mimi, po atë mba përgjegjësi Lulzim Basha, ne jemi tek kjo. Kemi emision. Po kemi emision me Zotin Balla. Zoti, kjo është e para. Pra, ju thoni që nuk keni qenë. Jo, ju thoni që nuk keni qenë. Është e mirë që kjo gjë, s'keni qenë. Dhe që dorëzoni mandatin nëse kjo verifikohet. Nëse un kam qenë po, makinë me të kur është ndaluar. Ju po thoni që prokuroria po heton dhe atë gjë e vendos prokuroria pa diskutim. Prokuroria po flasim për gjëra tjera, ha? Sigurisht. Siç po heton dhe akuzat që kanë bërë për zotin Bash. Pyetja tjetër që kam unë është ju jeni akuzuar për rastin e grupeve kriminale në Elbasan. Po. Dhe sidomos me rastin e Toyotave Auris dhe Yaris, sepse janë dy lloje Toyota. Edhe kam bërë kallëzim penal prokurori për këtë çështje. Atëra. Në akuzën që kanë bërë për dy grupet që operojnë në Elbasan, pra klani Çela dhe klani Çapja, që ju një pra, në dy rastet, jeni akuzuar se keni mbështetur klanin Çela dhe njëkohësisht Qazim Sejdinin kryetarin e bashkisë, e keni mbështetur fushat për të zgjedhur ai dhe ai u ka mbështetur juve fushat zgjedhore dhe klani bashkëmbrapa u ka mbështetur. Është e vërtet kjo gjë? S'është fare e vërtet. Jini sigur që nuk ka në fushat elektorale në ai foto gjykuni sepse jeni të sigurt? 1000% sigurt. Sepse nuk po i bëj fare. Çfarë keni ju foto me ata apo që ata nuk kanë interferuar në fushat? Kanë mbështetur në fushat. Atëre, po me klanin tjetër Çapja, të cilët kanë qenë më në fakt janë goditur Çelët sot, ata që akuzojnë jo Çapja. Fare. Atëre, grupet kriminale në Elbasan. Kanë qenë shqetësim në fushatën elektorale të 2017-ës, të 2013-ës. Kanë qenë probleme, keni hasur në fushat, përfshirje të tyre, presione ndaj elektoratit, ndaj përfaqësuesve politik, ndaj policisë shtetit. Shiko Alban, ti tani. Unë po them asun. Asnjë nga deputetët e Partisë Socialiste në 2017-ën nuk kanë pasur mbështetje të asnjë grupi kriminal. Dhe këtu mbaron gjithë kjo histori. Ajo që po ju them është, kur unë jam denoncues, unë nuk mbaj njërën band dhe sulmoj bandën tjetër. Për mua, të gjitha bandat duhet marrin dënimin e merituar. Unë nuk përsëri, nuk bëj siç bën kundërshtari im, që mbron njërën e sulmoj tjetër. Edhe rasti fundit i Shkodrës. Është po e njëjta histori. Ka një pjesë politikës për fat keq, që në krahun tim kundërshtar, që thot kjo banda kundër kësaj bande. Unë nuk e bëj këtë kurrë. Dhe këtu mbyllet i gjithë diskutimi. Kur asnjëherë Taulant Balla apo deputetët e Elbasanit të kenë bërë pazar qoftë edhe me një individ. Gjithsesi premtimi që dha, që nëse do dalë një prov, ju do të dorëzoni mandatin e deputetit. Ka ministri Brendshëm dje, lutem të qeni të drejtë. Po jo, është bëj prokurorin me ty, po. Jo, lutem. Un po të them. To janë akuzat direkte që kanë bërë, prandaj po ta kërkoj. Faleminderit shumë. Ministri Brendshëm dje ka deklaruar që bandat që lëvrin nëpër Shqipëri kanë, le të themi, ndikim shtetëror dhe kanë mbështetje të heshtur të krahëve politik. Po sigurisht. Tani, se këtu s'ka... Jo, po kur themi shtetëror, kë kemi parasysh? Një sekund, unë isha në bisedë mbrëm me ministrin e Brendshëm dhe tha diçka tjetër në fakt, që pa kush ose askush e thot Partinë Socialiste, që po, kanë mbështetje në polici.
kanë mbështetje shtetërore, po mundohemi t'i presim të lidhe, por kanë. Ai e pranoi këtë. Kjo ishte deklarata e Zotit Xhava. Tani, mision ta pranoi që ka, prandaj janë kaq suksesshëm ata se kanë lidhje më burse, po mos kishin lidhje. Gazetaria me eksperiencë, ne as e themi. Sadiela Olloni bëri një parashtrim të lajmeve, por nuk citoi dhe emrat e personave të arrestuar. Dhe se nëse do të kishte qenë e kundërta. Nëse një prej personave të arrestuar do të kishte qenë kandidat për deputet i Partisë Socialiste, ju them që sot do të kishte një protestë të madhe në sheshin Skënderbej apo në bulevardin të Çmuar. Çfarë po thoni që ju jeni, po jo pra se dakor, po ju jeni komplet pastër dhe këta janë të PD-s. Një sekond, po them atë. Po të lutem, ban edhe kia edhe mendjen tani. Po ju e ka mendjen, po lutem, një gjë tjetër, un po them. Nëse do të kishe qenë e kundërta që në listën e të arrestuarve do të kishe qenë një kandidat për deputet i Partisë Socialiste, tu do të ishe bërë hataja. Në fakt kemi në listën e të arrestuarve kemi një kandidat për deputet Partisë Demokratike. Po ju i keni patur deputeta Zoti Balla. E di që do bëje zhurmë në këtë pjesë, po s'kam çfarë. Po ju i keni patur deputetët. Të lutem, lutem. Po ai keni patur deputetët disa. Në rastin e bandës. Në rastin po bëj zhurmë ose çat dush. Në rastin e bandës në fjalë 11 kemi një zotëri të arrestuar i cili ka qenë kandidat për deputet i Partisë Demokratike në lista 2013-s, antar këshilli përfaqësues i Partisë Demokratike në 2015-ën. Edhe sot që flasim, lista e këshilltarëve për antar këshillit bashkiak të Shkodrës, një njeri nuk shkon në këshill bashkiak, se është i arrestuar si pjesë e bandës për fiksim baste sportive edhe pjesë të tjera. Kandidatin e 2013-s mund të flasim për deputetin e 2018-s, i kapur në përgjimet prokurorisë duke folur. Kush është? Kur e ke ti këtë? Nxirre pra. Po mos u merr më se je gjithë ty djalë merresh me thashë them. Po jo, po pse? Merrem ashtu. Po e ke këtë, po e ke këtë shkon çojën prokurori. Zoti Balla. Shkon nesër prokurori. Nxjerrim me asaj gjë. Më fal, do të them. Ne po flasim për gjë modele, por si do ta verifikosh? Si do ta provoj, do ta provoj prokurorë? Sepse ju sa del për gjë, po nuk shpërndan si provë. Po bëni debat për çfarë që nuk po themi. Ne kemi sot për ballë. Një repal. Ne kemi ju po bëni debat me palën e munguar. Dhe kjo është. Fal, po e përfaqëson Zoti Lele. Jo, jo, po nuk është. Si se profesion, pa profesion. Qëlltari mediatik i Zotit Bashë. Shiko, është shumë diversion për çdo. Jo, është diversion, është shumë diversion. Është shumë diversion. Unë jam sinqer me njerëz që duan. Diversion i urdhër, si të them unë që ti je profesor i banda. Ne diskutojmë akuza. Është diversion, ky diversion është. Po këtë nuk ka lidhje. Si unë jam gazetar. Po ju më fash diversion, që ajo që them mund të zhvlerësohet. Jo, unë jam gazetar dhe drejtoj një media, nuk jam qëlltar i askujt. As nuk dua të jem, as kam qenë. Urdhëro. Dashin nuk kemi mision, nuk kemi çfarë të diskutojmë. Nëse ne hedhim një çështje për diskutim ose vet është çështja që kërkon shpjegimet tuaja dhe ju i drejtoheni palës tjetër. Pala tjetër bën të njëjtin gjë me ju dhe kjo është pingpongu akuzave. Tani ke bëni pyetje. Dhe është ajo që Rama ka të drejtë për këtë që thotë që por pse i jepni deklaratat e PD-s ju? Pastaj jepni deklaratën time. Atë këtë pjesë nuk e thotë. Të njëjtën gjë po bëni dhe ju. Bëni një deklaratë dhe ne s'po japim fare, s'ka emision domethënë. Pra, ne duhet ta sondojmë pak. Po. Ne po e sondojmë, po e diskutojmë. Dhe diskutimi është ky që kjo e 2018-s, kjo është tipik, kjo e 2000 e këtij zotit Armir Grima është tipike akoma në rrafshin e akuzave. Dhe është ne themi një gjë, ju e dini pse. Ai është trukim ndeshjes dhe është një ndeshje që është vllaznia B me Pukën. Që lojtarët e vllaznisë janë të puka, janë 4-5 shkodra janë të puka. Kjo është akuza e prokurorisë deri tani, ha. Si merr për si? Pritani. Jo, jo, kjo është. Ta sqaroj me gjë, jo, jo edhe një herë. Ta mbaroj se ke folur. Kush ishte ai gjyqtar që do ta lindte në arrest, sepse kjo që thua do ishte vërtet. 50 merrni 43 minuta, 43 minuta. Mund zbardhi, nuk e ka zbardhë dot dosjen prokuroria, zbardhë ti për 4 minuta. Tani edhe një herë thash, jo, sqarova akuzën, mos spekulo. Po avokati aty. Akuzën, thash akuzën, do të nxjerr vendimin e masës sigurisë. Konkludo. Mos spekulo. Vendimi mas të sigurisë thot, për trukim ndeshjes, një akuz vetëm. Po se banda vinë dhe baset në Eindhoven apo në Rotterdam? Tani do të shikojmë. Jo, së është e Arjo, ideja është këtu. Problematika që ne do sondojmë këtu, dhe nga emisioni që është krim dhe politik, është. Tani jo, boni se majoranca, se majoranca ka rastet përsëritura në këtë 5 vjeçar, që është pushtet, të tipit Dako, Lul Berisha. Si është Dako? Zoti... Klutëm. Si është kjo Dako Lul Berisha? Kjo është që si Zoti Dako ka lëshuar një garanci ku thotë që Zoti Lul Berisha mund të punoj në administratën, është i aftë të punoj dhe të rehabilitohet në
administratën e bashkisë së Durrësit. Dakord? Kush është? 1. Ta gjykoj publikun, të mbaroj. Në shërbimet, në administratën e drejtë. Shërbimet 2. Kputa ta duhet të jo, se mund të punojë me pastrim gjerbi. Jurgis Qyrbja. Po. Telefonat me Gilmando Danin. Sapo del nga prokuroria. Rastet e akuzat për zotin Qazim Sejdini për në Elbasan, për bandat e Elbasanit. Kush e akuzon? Kush është akuzuar? Pritë marrë pritë atë, thuaj të gjitha, do t'i them gjithë. Po. Zoti Sajmir Tahiri me kanabisin. Zoti Xhafaj para në pardia në këto ditë në emision te zoti Nano ka thënë, po, policia ka pasur bashkëpunim, ka pasur tolerim ndaj kanabisit në 2016, 2015-2016. Vllai zoti Xhafaj po kshu në konflikt të hapur interesi zoti Xhafaj, ministri i brendshëm, ai kishte një dënim për të vuajtur në Itali. Tani ne jemi për fije të perit për të futur në BE. Ju e dini, morëm një datë që s'është datë. Tani pse kjo majorancë ka gjithë këtë nevojë, ka gjithë këto raste ku duhet të mbështetet me një këmbë, me një dorë, të element kriminal që krijojnë këtë problematik. Atëre, s'pari unë po ju them që kush beson se shqiptarët e varin votën e tyre nga ndikimi i elementëve kriminal, jeni të gabuar, është tërsisht e kundërta. Nëse unë në Elbasan do të kisha pasur, lutem, do të kisha pasur vot, atë vot që morën, do kisha pasur ndikimin e tyre, do të kisha marrë shumë herë më pak. Sepse populli është gjykatësi më i drejtë, dhe më i pandikueshëm, lutem. Po, por ky është. Po mirë, mos po thyt ty ke gazetaria, mos më hyr dhe ti mua. Kjo është retorik tani. Se kemi përvojën e shtetit përballë Italisë dhe se si ka ndikuar mafia. Po mirë, se ti e ke ndjekur atë se ke qenë kandidat në Itali dhe e ke parë këtë punë. Po jo, po le tani më pa ironi kjo. Unë po lutem dashim mos. Mafia ndikon patjetër në nuk ndikon fare. Përkundrazi gjykati më i mirë. Tash do ndikosh ti ke mendimin im? Po mirë, jo, është mendimi im. Po mos bëj retorik. Kjo është populli ta jep është gjykatësi më i papë. Ora, si populli mund ta japi, po ndryshon rrugës historia. Një ndër incidentet, nuk e kemi lexuar votën e popullit aq mirë gjithkohës. Një ndër incidentet shumë mirë. Lutem, një ndër incidentet më qesharake të fushatës së 2017-s ishte publikimi i një foto të kryetarit Partisë Libra, drejtorit aktual Top Channel Ben Blushi me Lul Berishën në qendër të Durrësit. Dhe këtu binin dakord me Bashën, edhe Basha sa dje që ishte kot edhe ju nëse ndonjëri nga ne do të kishte qenë aberant dhe do të fillonte, do të sulmonte kryetarin e Librës. Të lutem. Po pse u shua? Po mos u shua se ishte më sekond, një sekond. Një sekond. Ne flasim një sekond, po ju tani po do mlini të flas? Tani ajo që po ju them unë është. Kur jeni në fushatë zgjedhore, mundet qëlloj që pasi mbaron takimin në ato, mundet të dali njëri këtë cepi, nuk po flasim për këtë balla tani. Kjo është ta bësh qesharake historinë. Asnjë akuzë nuk është e këtij lloji që dikush të doli dhe ta shtrëngoj dorën në zonë ka marrë bëj qesharake me historinë tuaj, ka marrur flas për ato që flasu. Dakor, pra. Po nuk po flasim për këtë. Zoti Balla. Ajo po më lër ta mbaroj se zoti Balla. Zoti Balla. Brenda kësaj ta mbaroj. Ajo që po ju them unë dhe po i marr me raste, të marr gjithë. Po më na ndihmon dhe ne në emisionin se thënë që s'po bëjmë live. Të lutem, një sekond ta mbaroj se do i përgjigjem zoti Sulo pastaj. Po bashkë prandaj. Duam ta shfrytëzojmë kohën, të lutem. Ç'a ndodh? Jeni akuzuar nga opozita dhe nga media që jeni mbështetur te disa grupe kriminale në veri, në qendër dhe në jug të vendit. Si parti? Po, si forcë. Po pra, si forcë politike. Si majorancë, sepse majoranca ndryshoi në 2017. Një kjo. E dyta. Jeni trysnuar për këtë gjë, vazhdimisht nga presioni i opozitës, nga statuset e qytetarit digital, nga denoncimet këtu jo, dhe në fakt, Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit ka goditur në Shkodër, në Elbasan,
dhe në qytete të tjera, po me efekt më të vogël, sporadik, pikërisht ato grupe kriminale të cilat janë akuzuar, po që kanë mbështetur, që kanë mbështetur juve në fushatën zilore. Po s'kam, nuk kam un grup kriminal që më ke mbështetur, që jeni akuzuar. Majorancë. Në rregull? Tani, fal, as majorancë, më nuk ka. Jo, të lutem ku duat bash. Tani. Si është e mundur krimi pra çdo bandë, si në Shkodër, si në Elbasan, si në Vlorë, si në Tiranë, si në Durrës, po ka i bandësh dhe banda rivale. Si është e mundur që Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit godasin vetëm ato grupe kriminale që opozita i akuzon, që janë grupe kriminale që u kanë favorizuar ju. Dhe grupet rivale të këtyre, që nuk i përmend as opozita, që ky është problemi tjetër, dhe ky është problemi tjetër, shumë i madh për mua. Ky është problem akoma i madh, që bandat i diferencojnë bandat e majta dhe bandat e djatha, bandat janë uniform, janë kanë vetëm një ngjyrë të zezë. Pastaj ato veshin bluzën në varësi të hapësirës që gjejnë. Si herë me ata mundojnë të jenë ato që është pushtet në fakt. Se këtu kemi parë grupe kriminale me histori 20 vjeçare që kanë qenë me të majtën kur ishte e majta, me të djathën kur ishte e djathë dhe me të majtën prapë kur erdhi e majta. Në rastin konkret, si është e mundur që ju edhe refuzoni akuzën që bën opozita dhe media, që nuk keni lidhje me grupet kriminale, ndërkohë shkoni godisni pikërisht ato grupe kriminale që akuzohen, të cilat i ka dhe nga drejtuar gishtin opozita. Rivalët e tyre, të cilët nuk i përmend as opozita, vazhdojnë aktivitetin normal dhe situata në vend ngelet, vazhdon të ngelet problematike. Ata rivalet mund të kthehen me majorancën tani. Se aty keni lënë hapësira bosh. Fal. Sepse kronikën e Zez për të bërë politik, ne ja kemi lënë ekskluzivisht të merret Partia Demokratike. Nuk është në vëmendjen tonë për të filluar, për të drejtuar me gisht se kjo banda është me ne dhe kjo është me Lulin. Që policia e shtetit ka detyrim, që prokuroria e krimeve të rënda dhe prokuroritë të gjitha rrethëve gjyqësore në Shqipëri kanë detyrimin të godasin pa asnjë dallim kushdo qofshin, kjo është dhe e pandryshueshme. Unë po them që për neve bandat nuk kanë flamur. As të majt, as të djat. Bandat janë një keqe kombëtare kudo që ato ekzistojnë dhe të cilët duhen ndërshkuar me forcën më të madhe. Por kur nuk do ta bëjmë që themi që të dalim në konferencë të jashtëzakonshme për shtyp dhe të themi që kjo banda që u arrestuar, pavarësisht u arrestua nga Partia Socialiste në qeverisje, në kuptimin strukturat e shtetit, Ministria e Brendshme, Policia e Shtetit, në bashkëpunim me organet e prokurisë, të themi që, mirë, se këtu qytetarët na gjykojnë. Tani, ajo që thatë ju, këtu ndëshkohen bandat, ndëshkohet banda e bajrave, as gjesohet, kishin bërë krime që në 2001-shin, në 2002-shin, apo jo Artan? Po kam më përpara, edhe më përpara. Pse nuk u arrestuan tan deri në 2013-ën? Do thoni ju, pse nuk u arrestuan deri në 2018-ën? Lutem. Por sigurisht është një proces. U bë gjithë ky aksion në drejtimin dhe Artani mund ta konfirmoj. Në drejtimin e krimeve të rënda shqiptare, prokurisë krimeve të rënda të policisë shtetit, doli më një herë le të themi lideri shpirtëror i Partisë Demokratike apo historik, dhe tha që këtë e bëri prokuria. Ndërkohë që me njëherë ishte reagimi i Ministrisë Brendshme të Belgë. Mos u merr me lider, si sipas liderit un jam shefi i bandës jo, në Shkodër, në Elbasan dhe në Vlorë, jam. Të lutem sipas ti kur dalim nga emisioni mos na jap dorën sepse ja, po, un jam shefi i gjithë tyre. Të kalojmë publicitet dhe rikthehemi në pjesën tjetër.